Zonja e Zotrin takohemi prap në këtë edicion. Ta themi më ndryshe se sa gjatë tërë kësaj fushate, për arsye që ju tregohem edhe në emisionin e parë, është që kandidatët nuk arritën me i bëtë gjithë bashkë, për arsye se zonja Teutarifi nuk është që gjenë të kohë, dhe në moment fundit në njoftum që zdo të bëtë, andaj për hir të opinionit dhe për hir të gjithë atyre të tovarëve që i qmojmë shumë, po e bëjmë në këtë formë. Tani me neve në studio është zotri Jo Bilal Kasami, kandidati për komunet e Tovës nga Lëvizja Besa, zotri Kasami miserdhet. Mirë se u gjetëm, falemderit. Besoj më letë do të kisha me Teutën se vetëm me Tej. Jo, më shumë letë do e kemi sante, për ma letë nuk e di se me... unë shumë kundër kandidat. Po, ti e zari më i fëqeshëm e qitetarve, kështu që... Unë e respektoj shumë këtë që e thani, po besëm një, zotri kryetar, që është një dileme madhe, pak të unë e shumë shumë aspektin publik, se si njerëzit kandidatën në veçanti, i trajtojnë opinionin, i trajtojnë votusin, dhe se si kanë godzim, apo s'kanë godzim, për t'i marë ato sfida. Mirë, juve si po ndjeni, zotri Kasami, si po shkom fushata, më falni, se më mërgoja, dhe që mund të në thoni për këto fushatë të drejtashme? Vërtet që jam i kënaqur, i lumtur, që ka qenë një fushat aktive, ka qenë një fushat me shumë inovacione për të cilën më lejoni të falemenderoj rinin e mrekullueshme të Lëvizjes Besa, për të cilën kam lavdatat më të mëdha. Ka qenë një fushat dinamike, Lëvizja Besa çdo ditë ka qenë aktive në teren, flas për komunën e Tetovës ku kandidoj me tre ekipe, pra unë me ekipin tim, forumi rinor dhe forumi gruas, dhe besoj që pjesën më të madhe të familjeve dhe qytetarëve të Tetovës kemi arritur t'i kontaktojmë dhe të bartim mesazhin dhe porosin se përse duhet këtë radhë Tetova dhe Tetovarët të votojnë Bilal Kasamin dhe opcionin që ofron Lëvizja Besa. A të sharojmë, që shkam qefonin gjithmonë, po flasim sonte me Bilal Kasamin, kryetarin e Besës, apo me Bilal Kasamin, kandidatën e Lëvizjes Besa për komunën e Tetovës. Nga momenti i shpalljes së zgjedhjeve, pushojnë organet partijake, partit politike formojnë shtab zgjedhor. Ne në Lëvizjen Besa themeluam shtabin zgjedhor në kryetët së cilit përcaktuam ministrin dhe sekretarin general Arjenit Hoxha. Unë sot jam këtu të prezantoj ofertën time për Tetovën dhe Tetovarën. Dhe me thonë, ju kryesisht ju drejtoni Tetovarës sante, dhe asë kujtë jetë. Cilë është përësia juaj, zotri Kasami, për Tetovarët? Nesër është edhe nesër dhe që fushat, nga pas nesër jemi në heshtje zgjedhore të dilë me kësme të zotit, të gjithë dhe dalin të votojnë. Është një porosi të cilën e kam përcjell në çdo familje dhe në çdo qytetar këtyre dytëve. Pra, çdo qytetar i Tetovës, pa marë parasysh përkatësin partijake, qoftë aktivist për krahas i BDI-s, i Aleancës për Shqiptarët dhe i PDSH-s apo i sektorit civil, kërkoj që këtë radhë të përkra opcionin që ofroj unë dhe Lëvizja Besa për një Tetovë të së ardhmes, ku bashkërisht me gjithë qytetarët, bashkërisht me gjithë këshillin komunal të çdo partije politike qoftë, do të bëjmë vendimet më të mira për Tetovën. Tetova ka humbur shumë kohë, nuk kemi më kohë për të humbur, Tetova ka humbur shumë resurse njerëzore dhe financiare, nuk kemi më resurse për të humbur, Tetovës i duhet një kryetar i cili din, don dhe mundet, një kryetar i cili është këtu që t'ju shërbej Tetovarëve. Një kryetar i cili sot do t'jap besën dhe do t'premtoj dhe nesër do t'jap llogari për atë që e ka bërë dhe atë që nuk ka arritur ta bëjë. E tani, çka premtoj e çka nuk realizoj kryetari aktuale Tetovës si pas jush? Teutarifi premtoj shumë. Premtoj një Tetovë europiane, por nuk realizoj asgjë nga jo që e premtoj. Edhe sot, pas dy mandateve të Teutarifit, nuk kemi as një bulevard të hapur të Tetovës. Rrugët e Tetovës janë me më shumë gropa se sa kur Teutarifi e mori mandatin. Sot, dy mandate pas marjes të qeverisjes nga Teutarifi edhe më tutje, Tetova nuk ka 24 orë ujë për pije. Dy mandate të Teutarifit sot
kemi më shumë mbeturina në për Tetov, më shumë deponit e egra në për Tetov, se sa në fillim të mandatit saj. Sot, dy mandate pas të u tarifit, kemi më shumë kjend e ndacak. Janë më të rezikuar fëmi tanë, se sa në fillim të mandatit të saj. Sot, dy mandate me të u tarifin, ne kemi kaos urbanistik, ne kemi kaos në komunikacion, ne kemi një qytet të papastër, ne kemi një jetë të pasigurt. Sot, dy mandate pas të u tarifit në krye të Tetovës, ne kemi më shumë kazino se sa shkolla, ne kemi më shumë bastore se sa objekte kulturore, ne kemi më shumë njerëz dhe fëmijë të cilët kanë qasje në këto objekte në të cilët pra rrezikohet shëndeti i tyre mental, se sa që kemi objekte rekreacioni ku tetovarët dhe rinia tetovarët do të mund të kalojnë kohën e tyre. Atëherë, folët për kryetarën aktuale, më tregoni si sheni juve të Tetovën me Bilal Kasami në kryet komunës pas 4 vjetë. Tetovën e shoh sepse dha një qytet ose ajo që do vije pas 4 vjetë në këtë studio me kësmet Zotit po folim kështu. Edhe ju jeni kryetar, një të nsan do mund ta thotë edhe për juve premtuat Evropë, jo evropiane, jo amerikane. Po Tetovën pas 4 viteve e shoh një qytet ku kandidatët cilët do të qofshin ato do duhet më mos ken mundësin të flasin për ujin e pishëm, sepse do të jetë një zgjidhje që do të realizohet për 4 vite. Unë Tetovën e shoh pas 4 viteve një qytet ku ne do të flasim për më shumë projekte kulturore. Për thonë, shumë... Jo për thonë një ujë është luks. Unë po them që... Me uji, juve mas 4 vite, do i kemi ujin. Unë po them që ujë është gjëja elementare të cilën fatkeqësisht të u tarifi nuk arriti të realizoj për 2 mandate dhe unë prandaj po them që nuk do të flasim për këto gjëra elementare. Pas 4 viteve, unë e flas për kultur, unë e flas për arsim, flas për shkencë në një qytet dhe komunë me 2 universitete, flas për një jetë më të pasur sportive, në për shkolla, në për universitete, në për fushat e sportit të Tetovës, më shumë fusha sporti, më shumë pishina të mbyllura, flas për një qytet të pasur, flas për një qytet në të cilin të rinjt do të duan të jetojnë dhe nuk do të duan të ikin çdo ditë. E tani, ta themi ndërhyrje të shkurtër se bëra këtë edhe me zotrin Bexheti që ishte para juve këtu. Apo i gëzonja Arifi përballjeve me ju, apo ashtu më duket? Teut Arifi fatkeqësisht po ik përballjes me qytetarin. Teut Arifi sot duhet të jap llogari para qytetarëve. Teut Arifi nuk ballafaqohet me Bilal Kasamin, sepse Teut Arifi me 17 tetor duhet kërkoj votën e qytetarëve. Teut Arifi mund të ballafaqohet me Bilal Kasamin rrugëve të Tetovës, edhe pse fatkeqësisht ajo nuk e shohin qytetarët rrugëve të Tetovës. Pra Teut Arifi mund të ik debatit në televizionin e juaj si ka ikur në gati gjithë televizionet e tjera, por Teut Arifi nuk mund të ik verdiktit të tetovarëve në 17 tetor. Okej, shkojmë kështu. Për fillim, mi përmendi 2 apo 3 top prioritetet tuaja që i kene për komunën e Tetovës. Prioriteti par është rregullimi i kaosit urbanistik, pra nga momenti i ardhjes në krye të komunës Tetovës, unë do të bëj një komision i cili do të evidentoj të gjitha ndërtimet pa leje dhe me një afat rekord do të legalizohen të gjithë ata objekte dhe ndërtime pa leje, të cilat nuk cënojnë hapësirën publike, nuk cënojnë interesin publik dhe për një periudhë afat kohor jo më shumë se 6 muaj do të dalë me një raport sa janë evidentuar objekte ndërtime pa leje dhe ku ka arritur procedura me legalizimin e tyre. Me njëherë do të nisë me miratimin e planeve urbanistike ati general dhe planeve detale urbanistike me të cilën do të rregullohet plani i ndërtimeve mbi tokë dhe katastra nëntokësore që në kupton rrjetin ujësielësit, kanalizimeve fekale dhe kanalizimeve atmosferike. Do të bëj një plan të detajuar për hapjen e bulevardeve, për hapjen e shkollave të reja, objekteve shkollore të reja, me të cilën pretendojmë që mbrenda 4 viteve Tetova të ketë mësim në një ndrim dhe Tetova të ketë të jetë një qytet i kulturës, qytet i arsimit dhe qytet i shkencës. Atëre, urbanizmi është një kaos. Urbanizmi, po. Dë?
Dyshe cili është? Urbanizmi është një rregullimi i kaosit urbanistik, se shënova këtu. Një çështja e mbeturinave, dy dhe çështja e shkollave në një ndrim, pra do ndërtojnë objekte shkollore dhe do të krijojnë kushte për mësim në një ndrim. E tani shkojmë një nga një, ju lutna shumë. Urbanizëm, nëse të më shpjegu, po po duam të kërku më detajsh. Çka, kur dhe ku? Në cilën pjesë të Tetovës, se ma herët e patëm edhe kolegun tonë për Tetovës se në Zylbearin, që është aty 24 orë jetë në Tetovë, dhe është rritë në Tetovë, dhe i denë shumë më mirë sa gjithë neve në Shkup të, se cilat janë halët e Tetovarëve, sepse jeton ato bashkë me juve të tjerve. Tani, për kaosin urbanistik, sotri ka sami, qka dhe të bëni? Planin regulator të përgjithshëm, po, legalizime, rënime, keni planifikuar rënime, lirimin e hapësirave të zëna publike, keni evidentu sa hapësire publike është uzurpuar, e dini ajën të fortit e Tetovës, se që i quajnë të gjithë në Tetovë që askush së mund t'i prek, si doja bëni? Marin leje për 4 kate, bëjnë 8, 12, që shdo që është fotografia reale në Tetovë. Pa tjetër që Tetovarët i vlerësoj shumë, janë populli më punëtor, më mrekullueshëm, qytetarët më të mirë që mund t'i ketë një kryetar komune, por fatkeqësisht kanë pasur kryetar të dështuar dhe të cilët fajin gjithmonë ju kanë hudhur Tetovarëve. Unë kam besim të plotë që do të kemë bashkëpunimin më të mirë me qytetarët e mi, sepse edhe interesi tyre është të kenë një qytet të zhvilluar, një qytet të urbanizuar. Pra, ne fillimisht kemi parapar urbanizimin dhe zgjerimin e planeve urbane. Ati general me shka do të zgjerohen kufit e qytetit të Tetovës. Tani, nuk i njohim asonë asë të gjithë Tetovarë. Këto me të kuqe që keni vizatu qajnë? Pjesa e kuqe është zgjerimi planit general urbanistik dhe për të cila do të ketë planet të reja detale urbanistike dhe në një pjesë do të ketë ridestinim, sepse në një pjesë pra është zona industriale që e një Tetova dhe ajo do të ridestinohet në bazë të realitetit, sepse ati kemi edhe pjesën rezidenciale ku jetojnë. Pra, me zgjerimin e planit general urbanistik dhe me miratimin e planeve të reja detale urbanistike për pjesën e re dhe për ridestinimin e disa pjesëve brenda qytetit, ne vlerësojmë që njëherë për gjithmonë qytetarëve të Tetovës do të ju mundësojmë që të ndërtojnë me leje. Do të thonë, zonën industriale, do të ridestinoni për dërtesat larta, dërtesat ulta. Për zonën industriale do të ridestinohet edhe për pjesën rezidenciale. Pjesa se a do të jetë me ndërtimet larta apo për ndërtime familjare do të jetë në një debat publik, atë që e kërkon edhe opinioni, atë që e kërkon edhe media, atë që e kërkon edhe qytetarët. Pra, se si do të zhvillohet më tutje, atë do të diktojnë kërkesat e qytetarëve. Me këtë ne vlerësojmë që një pjesë të konsiderueshme të problemit të kaosit urbanistik ne do të zgjidhim. Gjithashtu pra, para shikohet që të hapen ato tre bulevardet e famshme të cilat të ute i premtoj dy mandate dhe asë që i realizoj. Në një emision tjetër ku ishim bashka, jo tha se janë të hapra, por qytetarët e Tetovës po ishojnë që nuk janë të hapra dhe nuk mund televizin në ato tre akse të cilat janë të evidentuar dhe në të cilat nuk janë të hapura. Pra, plani Tetovës, une jo më larkë se sot, kisha një debat dhe diskutim me urbanist, me arkitekt, inxinjer të fushës dhe me të cilat diskutua. Plani hapsinor i Tetovës është përpiluar në vitet e 60-ta. Rrugët dhe bulevardet kryesore janë përpiluar në planin e parë urbanistik të Tetovës në vitet e 70-ta. Dhe edhe sot e kësaj dite, ato bulevarde dhe ato rrugë nuk janë të hapura. Dhe kur flasim të rënimet, sigurisht pra që në bashkëpunim me qytetarët, që të hapen këto bulevarde, do të ketë nevoj të rënohen edhe shtëpi. Por, kjo nuk do të bëhet në dëm të qytetarëve. Kjo do të bëhet me një kompenzim adekuat, me një marveshe, me një kompromis me të cilin unë kam bindje të plotë që do të asiguroj nga qytetarët, sepse edhe interesi tyre është që Tetova të jetë një qytet me rrugë të hapura, me rrugë të gjëra, të jetë një qytet me plan urbanistik, ku çdo kush do të di se ndërton në bazë të planit dhe nuk do të ketë hallin, a do t'i vinë nesër inspektoratit i trokas në derë dhe të ketë rrezik që t'i rënohet objekti, të cilin sigurisht që... Bani me ndonjë objekt që është rënë të to? Në mandatin e të utarifit nuk besoj. A të pjepës. Asu nuk s'kom të gjithë. Asu nuk më bajman që është rënu, që ka do. E tani, a do të rënën juve, zotri Kasami, nëse bëheni kryetar komune për gjitha to që
në një formë apo tjetër sa arrin që të legalizojnë objektet e tyre për shkak të X, Y arsyeve. Sepse këtu ju dëgjoj, ju kam dëgjuar gjithë vend gjatë këtyre ditëve të fushatës do të bëjmë legalizim. Pikpyetja gjithë aty në që i kanë bë shtëpitë e tyre apo pronat e tyre apo edhe ndërtesat e tyre biznesmenë, është që cilë pikë kanë ndjekë do të duhej, sepse nuk e di për mësh, ti ndjek rrugët ligjore dhe zoti buxheti tha këtu më herët ishte ulën, edhe tha që më lehtë është punohet ilegalisht, sepse më vonë e kanë rënë fije që në vend të më pagu 100 euro metrin katror për ndërtim të nalt, kur e legalizojnë, legalizojnë 1 euro metrin katror. Toni, matematika është 1 me 100. 100 euro kima shumë hesap me punu ilegalisht, si se legalisht. Ne jemi mësuar gjithmonë fajin të hudhim të qytetari. Nuk është fajin të qytetari. Faj nuk e hudhim fajin të qytetari, faj që jënë institucionet e tjera, inspektorati, xipsilon. Faj është administrate e komunës. Ne edhim që administrate të u tarifit është mbilur në kabinetin e saj. Bile, unë kam komunikuar këto dit intenzivisht me gjithë të punësuarit në komunën e Tetovës përgjegjes në sektor të ndryshëm, të cilët më kanë thënë se janë të gatshëm që t'i shërbejnë Tetovës dhe Tetovarve, por fatkeqësisht nuk kanë pasur komunikim me kabinetin e TU tarifit. Gjithë ata janë të shqetësuar se qytetarët e Tetovës. Apo ma shpjegoni çka e bën që kjo nuk kanë pas komunikim me TU tarifit? Nuk kanë pasur sepse TU tarifi për çdo sektor ka caktuar një këshilltar në kabinetin e saj dhe gjitha ingerencat e atij sektori ja ka përcjell aty dhe sektori nuk ka pasur mundësi që t'i zgjidh problemet dhe hallet e qytetarëve. Qytetarët janë ballafaquar me administratën e komunës e cila formalisht ka pasur kompetenca, realisht ka qenë e zhveshur nga gjitha përgjegjësitë dhe gjitha përgjegjësitë të u tarifi ka bartur te disa individ të besuar të saj në kabinetin e saj. Dhe kjo ka qenë halli të cilin ma përcollën gjithë administratorët në komunën e Tetovës me të cilat ne biseduam. Te u tarifi, Fatmir, nuk ka kërkuar nga administratorët që shërbejnë Tetovarve. Te u tarifi unë kam listë në telefon që më kanë dërguar që para zgjedhjeve kërkon çdo administrator në komunën e Tetovës ti siguroj nga 30 vota. Te u tarifi nuk i intereson të Tetovarët. Eron, kjo zotri Kasam, e kam një listë ku zonja Arifi, mos ma tregon një listën se jam gazetari keq. Unë mas te marrë nesër e hulumtoj. Mund ta hulumtoj. Edhe në kohë, ja po kohë zgjedhëre. Kjo është nga të punësuar në komunën e Tetovës. Pra, po ju them që administrata e komunës së Tetovës është administrata e cila si unë dhe çdo qytetar i Tetovës don t'ju shërbej Tetovarëve. Ka qenë e pamundësuar nga kryetarja dhe nga njerëzit në kabinetin e saj. Dhe kur them që pjesa e ndërtimeve nuk ka të bëjë me fajin e qytetarit dhe as me fajin e administratës, por ka të bëjë me blokadën e cila ka ardhur nga kabineti i kryetarës së komunës. Pra, qytetarët e Tetovës duan të ndërtojnë me leje. Qytetarët e Tetovës duan të ndërtojnë me plan urbanistik. Qytetarët e Tetovës parat i kanë fituara me gjers dhe nuk i kanë të fituara në rrugë jo ligjore që të investojnë në objekte jo ligjore. Sa i përket legalizimeve, çdo projekt, plan dhe objekt që është futur në procedur legalizimi, ai është në bazë të ligjit, sepse kemi ligj për legalizim. Çdo individ qytetar që ka marrë numër se objekti i tij është ndërtuar para periudhës së miratimit të ligjit, pra ai objekt duhet të legalizohet në bazë të ligjit dhe ne do ta legalizojmë në bazë të ligjit. Gjithçka që ka të bëjë me uzurpimin e hapësirave publike, hapjen e rrugëve dhe bulevardeve, sigurisht do të bëhet në procedurën e mëtutjeshme, në procesin e ekspropriimit dhe në procesin e kompenzimit adekuat për gjithë këto prona dhe me këtë ne do të arrim që të hapim edhe rrugët, edhe bulevardet, por në asnjë moment të mos i dëmtojmë qytetarët. Sa po shoh skicat i keni bë hulumtim, nuk dyshoj as pak për atë për pronën publike. A mund t'i thoni shikuesve dhe tetovarëve se bazë analizave të juaja sa përqind e tokës publike është uzurpuar në Tetovë? A e dini me shifra? Nuk flasim për uzurpim. A ka ndërtime? Jo, nuk flasim për uzurpim, se që gjo, ndërtime që janë bërë në pjesën më të madhe, pra në prona private, por janë bërë pa plan. Janë bërë pra pa plan urbanistik dhe kjo nuk është faj i qytetarëve, kjo është faj institucionëve. Arsyetimi i deritanishëm i gjithë administratave ka qenë se procedurat për miratimin e planeve urbanistike që kanë aq të komplikuara sa që plani urbanistik, Fatmir, për të ashtuquaj të rindaka kaloi për një javë. Dhe fatkeqësisht, aq të komplikuara, fatkeqësisht disa këshilltarë arsyeton, po nëse pahimdit se ka kaluar një plan i tillë urbanistik. Fatmir, është shaka me inteligjencën e qytetarëve, që punët të cilat duan t'i kaloj
administrata e komunës për interes të grupeve dhe mos them mafias urbane i kanë kaluar mbrenda natës. Ne këtë procedur do ta lehtësojmë për miratimin e planeve urbanistike në interes të qytetarve. Qytetarët e Tetovës në administrimin tim nuk do të jenë të detyruar që të ndërtojnë paleje që pastaj dikush që kërkoj para për legalizimin e tyre. Kjo është kur bëheni ju kryetar. Po me këtë mafia urbane që përmeni edhe juve, edhe me të formë zotin Bexheti, çka do bëni me ta? Çfarë do bëni me këtë mafia? Kuptoni kur i thoni dikujt mafia urbane, mafia është diçka e tmerrshme, e zezë. Mos përdori terma pejorativ të tjerë, po diçka që nuk luftohet shumë lehtë, edhe që nuk fitohet shumë lehtë. Edhe një herë po them që un kam komunikim të shkëlqyer me gjithë afaristët që ndërtojnë në sektorin e ndërtimtarisë. Po ku i thoni mafia urbane, pra, mos i thoni afaristë. Në sektorin e ndërtimtarisë, të cilët fatkeqësisht janë të detyruar të vinë të investojnë në Shkup dhe në pjesët tjera të Maqedonisë, sepse në Tetov nuk kanë qenë të lejuar që të ndërtojnë me leje në bazë të planeve urbanistike. Mafia urbane në Tetov është e importuar. Mafia urbane duan të na sjellin nga jashtë dhe fatkeqësisht nga jashtë Maqedonisë, pra një mafia e cila ka rënë të thella edhe jashtë Maqedonisë për lidhje edhe me Rusi, edhe me Serbi dhe kështu me radhë. Pra, dakën një fjalë thash. Në Tetov un vlerësoj lart të gjithë ata afarist të cilët duan dhe kanë dashur që të investojnë në Tetov dhe un kam komunikim shumë të afërt me gati shumicën, më them të gjithë ata që janë nga Tetova, me të cilët un kam biseduar dhe do të ulemi që nga 18 tetori, nga momenti i legjitimimit tim si kryetari i Tetovës dhe do të flasim për urbanizimin e Tetovës si një qytet i cili do të jetë model për gjithë qytetet e Maqedonisë së Veri. Do të pyes për dy të prioritetet tuaja më në detaje, e kam senadin në anën tjetër në Tetovë që po na pret edhe për ju, vetë ju parashtroj dy pyetje ose më shumë se na zdi apo dëgjohemi. Senad Zylbar është kolegu jon shumë i dashur në Tetovë, i cili jeton është rritë të tovë dhe i din përmen shtelashtet atje dhe asë një prej neve prej këtu prej Shkupit nuk mund pretendojmë që dim detajt sikuraj. Edhe njerë mirë mrama, senat, po lidhemi prapë. Dëgjohemi. Po, dëgjohemi shumë mirë. Unë kam disa pyetje për zëdrin Kasami. Lutem shumë. Tha se ka zgjidhje dhe të gjej zgjidhje për mbeturinat. Aje në një tubim në Tetov ka thënë se ka një zgjidhje konkrete ku do sjell dhe një fabrik për reciklimin e mbeturinave. A mund pak të na sqaroj se për çfarë fabrike bisedohet dhe ku do i gjej mjetet financiare? Okay. Çështja e dytë është tha se do hap bulevarde. Dihet se ka shumë probleme me ekspropriimin, ku do siguroj mjetet për hapjen e këtyre bulevardeve, e ka menduar këtë pjesë, pasi ajo kërkon një shumë të madhe, dhe çështja e tretë është për zgjidhjen e kaosit në komunikacion, ashtu si që quan, ka paraparë vend parkime, dhe ku do gjej mjetet për ndërtimin e këtyre vend parkimeve. U bë falendej shumë, senat, respekt dhe të lëm djalin tani të vazhdoj, të vazhdoj tutje, se të vazhdoj. Zoti Kasami, tri tema, dy prej tyre përmendet vetë. Po, vërtet, Fatmir, që po them më vjen turp që të flasim për mbeturina shekullit 21 në Tetov, me dy universitete, një Tetov, me qendra vërtet që shumë qytete tjera do t'ja kishin për lakmi turistike, si që është Xhamia e Larme, si që është Arabati, si që është Kalaja, si që janë shumë objekte të trashëgimisë kulturore, të lëna pasdore dhe askush që asë është menduar. Si do qoftë, TU Tarifin e ka detyruar që edhe ne të flasim edhe më tutje për mbeturinat dhe të flasim për pastrimin e Tetovës. Pra, edhe këtë që e prezentoj sot këtu edhe kam prezentuar edhe në studio të tjera, është përpiluar në bashkëpunim me të punësuar në ndërmarjen komunale të Tetovës. Kada, ma sërëni, po më thoni që këto, që këto plan që tu e kini bo me... Në bashkëpunim me ekspert të ndërmarjes komunale Tetova. Të që jenë të punësuar. Të punësuar aty, të cilë nuk jo është dhanë mundësi për të ofruar zgjidhje të qëndrueshme për çështjen e mbeturinave. Okay. Plani çfarë në kupton, sigurimin e kontenerve dikun 60 lokacione, ku do të ketë kontener nën toksor apo gjysë në tokë, si mbas ofertës e cila sigurisht do të analizohet. Ose vendit ku do të më vendosit. Vendit ku do të vendosit, ku
planifikohet pra të kemi di mënyra të grumbullimit të mbeturinave. Në për bulevarde, në për qendrat, pra këto banesat kolektive, ndërtesat kolektive, do të vendohen këto kontener ku do të bëhet selektimi i mbeturinave që nga konsumatori, që nga klienti, pra që nga qytetari. Klasifikimi. Do të vendohen në çdo qendër nga 4 kontener për mbeturina organike, për plastik, për letër dhe për mbeturina të metalit apo alumin. Dhe me këtë ne një pjesë të mbeturinave do t'i selektojmë që nga që në bazë që në fillim. Në dhe parashihen 60 kontener të tillë. Parashihen 10.000 kanta për banimet individuale, banimet familjare, me çka pra do të grumbullohen mbeturinat. Familjet të cilat do të bëjnë selektimin e mbeturinave që nga familja, ne do t'i stimulojmë, do t'i përkrahim që të paguajnë më pak taksën komunale, me çka pra ne do të mundsojmë sa është tash dhe sa do të bëni? Ne do të sigurojmë në maksimum që të ulet pra grumbullimi i mbeturinave të cilat duhet të dërgojnë në Drisla apo duhet të dërgojnë në Rusino. Për momentin, pra, pjesa më e rëndësishme problemit është se ndërmarrja komunale Tetovës nuk menaxhohet mirë dhe kemi mungesë pra të mjeteve të cilat nuk mund t'i siguroj për dërgimin në Rusino, sepse gjithçka, pa edhe mbeturinat inerte, dërgohen dhe për ta paguhet. Pra, ne do të bëjmë selektimin edhe të mbeturinave inerte dhe do të minimizohet sasia e mbeturinave cilat do të jemi të detyruar të dërgojmë në për deponit e ato aktuale. Që jesin në të tokë, ato që jesin, ato që ngelin, do të jenë plastik, do të jenë letër, do të jetë alumin, do të jetë mbeturina inerte, të cilat mund të shfrytëzohen si repromateriale. Me çka? Ne do të ulim ndjeshëm koston e menaxhimit me mbeturinat. Është para pa këtu që të ndërtohet edhe një fabrik për reciklimin e mbeturinave të cilat nuk do të reciklohen që nga qytetari. Pra, kjo veçmë është për informim të qytetarëve, veçmë është plani dhe projekti, por TU Tarifi nuk ka pasur vullnet që ta realizoj. Dhe kjo nuk do t'i kushtoj komunës Tetovës më shumë se 3.5 milion euro. Jetet të cilat besoj që mund të sigurohen me një angazhim minimal të administratës komunës, pjesërisht nga buxheti komunës, pjesërisht nga përkrahja e qeverisë, sepse ne kemi vazhdimisht projekte të cilat... Kur tani pjesërisht të interesant me ditë, sa mendon ju përqinja e komunës, ose hithja e komunës në investim do t'jetë? Sepse me gjithat nuk e ka buxhetin 40 milion komuna. Do të flasim, Fatmir, edhe për buxhetin. Unë jam i gashëm të diskutoj edhe për buxhetin, sepse spaku ati... Komunës me rëndi kemi borxhet komunës. Edhe të hutës se spaku ati jam kompetent, sepse në disa momente fliste me kompetencë, por as pak nuk e dinte se shka vlet. Pra, këtu, unë duhet të jem korekt ndaj qytetarve, flasim për disgjidhje. Unë nuk dua qytetarve t'ju them, po menaxhimi mbeturinave është çështje rajonale. S'më ndëgjon kryetari Bogovinës, i Gostivarit, i kësaj dhe asaj komune. Sepse kemi një menaxhim rajonal të mbeturinave, që nën kupton rajoni zhvillimor i Pologut ku bëjnë pjesë më shumë komuna. Dhe plani i parë është që nëse ne kemi shumicën, si Lëvizje Besa, kemi shumicën e komunave në Pollok, me çka do të kemi mundësin të menaxhojmë edhe me planin, me rajonin zhvillimor të Pologut, atëherë ne kemi vetëm zgjidhje kolektive të përbashkët për komplet rajonin, të cilën e ka ofruar Blerim Sejdiu, kryetari i Zhelinës, me partneritet publiko-privat. Pra objekti ekziston, investitori është i gatshëm që të vijë aty, por i duhet një marrëveshje me komunën kryesore, në këtë rast komunën e Tetovës. Por sigurisht edhe me komunat tjera, sepse flasim për kapacitet. E nëse nuk e fitoni këtë Pologun? Nuk vin një investim i tillë për një komunë më të vogël apo për një pjesë të komunave. Pra, atë të cilën e them është plani A. Po keni plan edhe për shumicën e komunave dhe do të bëhet menaxhimi pra në bazë të planit rajonal apo planit. Nëse zbëhet, do vazhdoni me këto 3.5 milionë. Nuk do të presim, nuk do të presim që Ministria e Ambientit apo komuna të tjera apo qytetarët e Tetovës t'i lëmë edhe më tutje në këtë situatë në të cilën janë me arsyetime banale dhe të kota. Pra, nga momenti kur do të afitoj komunën e Tetovës, pointa ishte ku i merrni paratë. Paratë do të sigurohen nga buxheti i komunës dhe do të sigurohen nga përkraja e qeverisë ku Lëvizja Besa bën pjesë dhe një pjesë do të sigurohen edhe nga donatorë ndërkombëtar. Ne dimë që për çështjen e mbeturinave ka shumë projekte, shumë fondacione ndërkombëtare, shumë institucione financiare ndërkombëtare të cilat janë të gatshme për hir të opinionit, projekte të tilla edhe të utarë.
tarifi ka shfrytzuar, por fatkeqësisht nuk e ka zgjidhur problemin e mbeturinave. Pra, mjetet ekzistojnë fatmir, vullneti nuk ka qenë, unë këtë ju a garantoj qytetarëve të Tetovës që për një afat rekord, jo më shumë se 6 muaj, Tetova nuk do të jetë një qytet i zhytur në mbeturina. Pyetja e dytë ishte ekspropriimi që e përmendët juve, hapja bulevardeve, rrugëve, ekspropriimi, ku me një parat, nëse këtu i keni 3.5 milion. Fatmir, për sëri gjysme, po bëhet... Që po e zëmë gjysme? Fatmir, për sëri po bëhet kryot një hutit e qytetarët, sepse mu më kujtohet që në vitin 2017, në zgjedhjet lokale, kur folëm për hapjen e njërin nga këto bulevarde, të u tarifi doli tha në debat, dhe mund të sigurohet incizimi, thash që është e kryer, është hapur bulevardi, janë siguruar mjetet për ekspropriimin e tokës nga banka, kredi nga banka botërore. Pra, nuk është çështja e pamundësisë për të siguruar mjetet, Fatmir. Është problemi se nuk ka pasur vullnet. Pra, mjetet kanë qenë të siguruara, janë dhe do të jenë të siguruara. Mjetet i ka siguruar. Po nuk është hapur bulevardi. Po, atë po duhet të thonë, si veprim, mjetet duhet siguruar. Dhe juve po paraqit një planet që doni ti bëni nëse zgjidhe një kryetar. Pyetja është shumë legjitime nëse keni, vetëm dëgjoni deri në fund, nëse keni 3.5 milion për çështjen e mbeturinave. Ekspropriime për një pronë të cilën kom rastis me dëgjuar dhe unë në Tetovë. I zotëria pronari me shumë legjitimitet i kërkon 1 milion euro për atë pronë vetë. Edhe tjetri 1 milion dhe 3 dhe 4. A dini vetëm për ekspropriimin shkojnë 7-8 milion. Fatmir, a di çka fitet sot në Tetovë? Vazhdimin e një pjese të bulevardit tek spitali. Po. Kam brinë deri te ura, që nuk është as 20 metra, dhe kanë ngelur atje. Di pse? Sepse, biseda në Tetovë është kjo, në qarshi, që objekti i parë që duhet të ekspropriohet, pronari ka qeni gatshëm me një shumë të caktuar të dakordohet, që të rënohet objekti i tij dhe të kompenzohet. Njerëz nga administrata e të utarifit kanë shkuar dhe kanë kontaktuar që të rriz vlerën, ta dërgoj lëndën në gjykat dhe ta trefishoj kërkesën për ekspropriim. Fatmir, a më se gjeni, dëgjoni, publikisht më gjeni, kur këtë njeri me dalë me na e thonë, medjave, neve, më ka shti dikush prej komunës, më shku me trefishu, pa se gjeni, a dhe nëse njeri mas pari shkon burg vetë, Fatmir, ajo se ajo, kush do qofë? Ne kemi ujku, nuk ka nevoj të tregojmë shenjat e ujku. A më po e di, po jo, po e klasën i publikisht, apo kuptoni? Se aj bulevard nuk është hapur edhe për kunder fakti që mjetet u siguruan nga projekti i Tavit. Pra një ndër projektet për atë bulevard së paku deri tash tre herë janë siguruar mjetet, Fatmir, dhe nuk është hapur. Nuk është hapur. Pra nuk është çështje mjeteve. Dhe nëse duam të flasim për mjetet, unë do të flas edhe për pjesën e them shëndetit të financave publike dhe pjesën e kapacitetit financiar. Do vim atë. Vetëm thani kuj mëni. Sa i përket mjeteve, nuk është problem. Një pjesë janë siguruar, ne nga momenti i parë që do të vim në komunë, do të bëjmë skenimin e situatës, çfarë është siguruar, çfarë është ekspropriuar dhe pjesa tjetër sigurisht që do të sigurohet. Pjesërisht nga buxheti i komunës dhe pjesërisht me financim të jashtëm, qoftë nga buxheti qendror, qoftë nga institucione financiare të komunës. Tani, dhe treta, pjesa trafiku. E trafikut, po që ne kemi edhe për atë një plan të detajuar dhe për të cilën unë garantoj që mbrenda 6 muajve do të zgjidhet. Ato 30 në garazha në kata, po qajmë? Po, kemi tre lojet të parkingjeve të cilat do të sigurohen. E para ka të bëjmë me parkingje sistem montimi, pra konstruksion qeliku të cilat ndërtojnë për një periud shumë të shkurt, pra janë identifikuar. Garazha në kata? Janë identifikuar 7 lokacione të parkingjeve ku ne do të ndërtojmë me mjetet të komunës, sepse ndërmarje parkingjeve, Fatmir, në gjitha qytetet moderne është burimi i dytë apo i tretë i financimit komunal. Në Tetovë, ndërmarje publike mlet para nga qytetarët dhe çdo 3 muaj subvencionohet nga buxheti i komunës. Pra, fatkeqësisht ajo ndërmarrje për momentin gjeneron vetëm borxhe, ne do ta bëjmë jo rentabile. Ne do ta bëjmë një ndërmarrje rentabile. Me çka do të ndërtohen këto 7 parkingje në sistemin e 2 dhe 3 kate, me çka ne do të difishojmë apo trefishojmë kapacitetin e tyre. Janë të paraparë edhe me planin aktual urbanistik, me të kuqe janë 3 pika dhe lokacione ku do të ndërtohen garazhe në kate me partneritet privat-publik.
Mu parashtrua pyetje në një studio tjetër se po si do të jeni partner privat ku nuk ka interesim sepse sot veturat janë në tetov. Nuk flas për sot veturat Fatmirit janë në tetov. Flas për vetura që do të largohen nga rrugët dhe trotuarët e tetovës. Flas për vetura që do të parkohen aty ku e kanë vendin. Dhe ja thash zoti Bexheti po a tham edhe juve. 6 vjet e gjysmë në Maqedoni. Kur një herë s'ko morën të tovë me ekipe ose veç, vetëm, ose me të familjes, dhe me i pa të dy korsit të lira në të tovë. Kur një herë, 6 vjetë, kur një herë. A dini kur më kanë thënë që ka qenë vetë lirë, veç kur ka ardhë presidenti, tash presidenti, Recep Tayyip Erdoğan, kur ka qenë të tovë, atër u konë këtë bulevard ishtë lirë. Ju e mbajnë e menë, nëse mbajnë menë. Ishtë presidenti, okej, po nuk ishtë presidenti, ishtë një funksionar tjetër nga Turqia, Veledon, u habita, u gëzova shumë, kure pash rrugët e hapura, u dëshprova se kuptova se për shërë është destinacioni. Pjesa tjetër ka të bëjmë me planin, projektin konkret që kemi për sheshin e tetovës. Pra, kemi një plan konkret me çka gjitha infrastruktura rrugore do të kalojnë nën tokë, do të ndërtohet parking garaj nën kate, nën tokë dhe gjithë sheshi tetovës, pra nga sheshi aktual deri para pallatit të kulturës, do të jetë një shesh modern, një pik rekreacioni për qytetarët, një pik ku qytetarët do të mund të gjejnë rehatin e tyre. Pra, dhe gjithë këtë plan, përsëri po them, tetovës nuk do t'i kushtoj nga buxheti i saj më shumë se 1 milion euro. Dhe me çka ne do të gjenerojmë një kapacitet shtezë treftish më të madh për gjenerimin e të ardhurave. Dhe kjo besoj që do të jetë një ndërmarrje e cila mund të realizohet. Gjitha këto pra parkingje me sistem montimi konstruksion çeliku mund të realizohen jo më shumë se një periudhë 6 muajore dhe unë edhe këtë po ju a them edhe nga studia juaj gjithë qytetarëve të Tetovës. Nga momenti ardhjes në Tetovë të Bilal Kasamit, derisa nuk gjejmë parking për çdo veturë, nuk do të ketë pagesë të parkingut në Tetovë. Ua, premtim shumë i madh kjo. Besoj. E çuçi largoni pi rrugës. Ashtu si do të sigurojmë parkingje, ashtu do të largohen veturat nga rruga. Atër më thani, kemi në me ndërtu një parking në kate, montaj në kate, dhe pastaj në atë rrugë së të zdo lejoni kërkan më parku? Pra, në moment kur në atë rrugë, në afërsi të... Me qëfar metode, me polici lokale, me polici komunale, me... Fatmir, me metode ka dhe sot. Po, atë po pës, pra ndaj po pës, sonë. Fatmir, që ishe shtini të të varë, mësë menal, kjerën para kafës. Edhe sot, Komuna e Tetovës, ndërmarje parkingjeve e kahët mekanizëm. Edhe sot qytetarve ju a marrin veturat. Edhe sot qytetarve që nuk kanë lidhje në komunë ju a blokojnë veturat. Të tregoj një kuriozitet. Unë, Bilal Kasami, kryetari i Lëvizjes Besa, kandidat për Tetovën, në një nga shfaqjet që kanë përcjellë në Tetovë, parkoj veturën, lëshoj porosi, sipas procedurave që kërkohen, për të rezervuar parkingun për një orë. Futem në shfaqje, në teatr, dhe nuk më vjen mesazhi që të vazhdoj orën, dhe pastaj kuptova se nga ndërmarrja kanë mundësi që ta blokojnë një mesazh të tillë. Unë, duke pasur telefonin në dridhje, nuk më vjen mesazhi dhe unë, kur dal nga shfaqja, e kishin përgatitur, e kishin bllokuar veturën, kishin përgatitur edhe një ekip të ashtuquajtur gazetar, që të më fotografojnë dhe nxorën lajmin. Bilal Kasami nuk paguan parking në Tetovë. Që pastaj të më kërkojnë falje, sepse mesazhi për të vazhduar parkingun më ka ardhur me një orë gjys vonesë. Pra, edhe kjo ju ndodh qytetarëve të Tetovës. Jo që Tetova nuk ka kapacitet që t'i largojë veturat nga rrugët dhe trotuaret. Por pikpyetja se pse nuk i ka larguar? Teu tarifi pse nuk ka gjeneruar të ardhura? Teu tarifi pse nuk ka rregulluar kaosin në komunikacion në Tetovë, sepse ashtu ka mundur që të krijojë dhe të sigurojë një votë shtesë që un nuk do ta kisha dashur asnjëherë në atë mënyrë të siguroj vota për të qenë në krye të Tetovës. Në premtimin, jo në premtim, në top 3 prioritete të juaj, fat urbanizëm, beturinë dhe shkollat me një ndrim. Tek shkollat me një ndrim para se të dalim tek borxhi i komunës, akumulimi si është ndodhë deri më tani. Më thëni shkollat me një ndrim do i bënin në formën që ndërtonin pa dyshim objekte të reja. Pa tjetër. Ato do i ndërtoni ku, sa do të kushtojnë, sa gjatë do marrin koha për t'i ndërtuar ato. E thëni sa në të një ndrim, po ndo 7.000 deri 2025 në smund shkojnë me një ndrim shkollë. Ndo 7, se di projekti që shikini. Janë të identifikuara 3 lokacione ku urgjent duhet të intervenohet me objekte të reja shkollore.
bëhet fjalë për fshatin Sels, ku 20 vite bëdi e premton dhe kur nuk e realizua dhe nëse futeni në fshatin Sels, do të shifni asileta i shkole, i cili është rezik për fëmijët dhe banorët e Selsës. Pra, urgent, do të intervenojmë me ndërtimin e një objekti shkollor në Sels, në lagjen Midjeni, ku gjithashtu është një objekt barak, pra që është i amortizuar dhe i harxhuar dhe në fshatin Gjerë. Po sigurisht, nga informatat e fundit që kam siguruar, Fatmir, është për të ardhur keq. Teu Tarifi lavdrohet se shkollimin e saj ka bërë në shkollën Liri, e cila është pra simbol i Tetovës. Në atë shkollë, sot e kësaj dite, ekziston vendimi i organeve kompetente, që ajo shkollë, pa intervenim statik që të sigurohet, është e rrezikshme me rrezikshmëri të lartë për fëmijët e Tetovës, për tetovarët. Pra, ajo shkollë, për shkak se është shkollë e sistemit të vjetër e ndërtuar, nuk është përforcuar, nuk është intervenuar që të përforcohet me, më thonë, me mjeta adekuate, dhe ajo shkollë në këtë sistem që është rrezik për fëmijët tanë. Pra, ne do të intervenojmë në gjithë ato shkolla në të cilat pra nuk ka kushte minimale për mësim, për mësim nxënje dhe për siguri të nxënësve. Ajo shkollë, fatkeqësisht edhe kulmi kur pikonte para 3-4 viteve, duhej një investitor privat, një donator privat, një dashamiri, fëmijëve tanë që të intervenojë dhe pastaj të u tarifi të shkojë të fotografohet me investimet pra private. Ne do të intervenojmë në ndërtimin e këtyre shkollave, në sanimin e objekteve aktuale dhe atëherë do të vlerësojmë se ka nevojë Tetova për ndërtime të objekteve tjera që të realizojmë premtimin tonë që për 4 vite Tetova dhe tetovarët të kenë mësim në një ndrim që pas dite pastaj fëmijët tanë të shfrytëzojnë objekte shkollore për mësim gjithditor, për aktivitetet lira, sportive, kulturore, arsimore, shkencore, sepse kjo është një vlerë të cilën ne ju afrojmë tetovarëve. Tash, po thoni, jo ndërtim i ri, po rinovimi atyre ekzistuese? Flasim për tre shkolla të cilat do të ndërtojnë objekte të reja. Flasim për shkollën Liri, të cilën do të vlerësojnë urbanist, inxhinier. A duhet të rënu, a duhet të investu? Apo duhet përforcohet sepse është një them simbol i Tetovës dhe i arsimit në Tetovë. Nëse ata kompetent do të vlerësojnë se ajo nuk mund të ndërtohet, nuk mund të rinovohet dhe të jetë e sigurt për fëmijët tanë, ne do të ofrojmë zgjidhje, ndërtim të komplet objektit të ri shkollor me të njëjtën pamje, me të njëjtën strukturë që të ruajmë autoktonitetin e ati objekti si ka qenë më herë. Okay. Për mafian urbane, që përmendët më herën dhe kaosin urbanistik, kam një pyetje prej një miku nga Tetova, thotë dhënia tokës së Jellakut për Daka Davidovicin për ndërtim banesash nga ana e kuvendit komunal, si do të veproj i ndërtuari, i nderuari kandidat. Fatmir, po ne kur të tjerët e kishin kaluar dhe se kishin pau, ne kuptova në studio televizive se këshilltarët e partive tjera sa janë të interesuar për qytetin dhe qytetarët. Arsjetohen se nuk e këshin pa, kishë qenë për diçka tjetër dhe për diçka tjetër, për deri sa, unë kam biseduar me këshilltarët e minë në komunën e Tetovës, para se të ofrohet për miratim në këshillin komunal, kemi marrë vendim bashkërisht që ajo nuk guxon të miratohet, nuk guxon të kaloj një investim i tillë, një ndryshim i tillë i planit urbanistik dhe këshilltarët tanë e kanë kundërshtuar. Ka pasur deklarata publike të koordinatorit të këshilltarëve televizjes Besa. Po, pyetja është çfarë do të bëni? Momentin e parë që do të vim në Tetovë, do të revitohet ai plan urbanistik dhe do të nis nga fillimi ashtu siç e kërkon ligji, me debat publik, duke pyetur qytetarët se çfarë duhet të ketë aty, të ketë banime pra familjare, të ketë ndërtime të vogla për banesa familjare, të ketë ndërtesa të larta apo pse jo edhe park. Mi për hitë vërtetës, zotriu qazimin nga Tetova, po më shkrum tani që kulmin e shkollës filloi Liria e ndërtoj Ministria e Arsimit në bashkëpunim me komunën e Tetovës. Kështu më thonë, kështu më shkrujnë për hitë vërtetës, dhe s'pa ta qare pa e ledzu, se kështu më thonë, përmenë shë nuk më në di. Nuk më në di se nuk jem Tetovar, po kështu më thonë. Letë interesohet më mirë, unë e shu si e di dhe Tetova, si e din, aty ka intervenu një kompani e rëndësishme për Tetovën dhe Tetovarën. Mirë, kështu, a ma thonë një lutna, zëtri Kasami, i keni analizuar juve si cilë është problemi kryesor i Tetovës? Problemi kryesor i Tetovës është kjo administratë, okay, e cila do t'ik me 7.000 tetorë,
Kur i referoni kjo administrat, i thoni vetëm kryetarës. Dhe tarifit dhe kabinetit të asaj. Dhe kabinetit të asaj, dhe më thoni 5-6 vita në komplet. Administrata pjesa poshtë është vërtet që unë aqë sa kam pasur mundësi të komunikoj, janë vërtet profesionist, njerëz që e duan të tovën dhe i duan të tovarën. E tani, ma herë t'ja lexova dhe zotë Begjiti, për ja lexoj dhe juve një koment që ka bën një miku jem. Thotë kështu, deri sa asnjëri nga kandidatët për kryetar të Tetovës nuk ka guxim, nuk ka guxim të premtoj dhe realizoj dëbim nga puna të qindra, këtu është e ka shkruar 400 parazitëve partijak, por nuk e dijen as apo jo. Gjysma e të cilëve as që shkojnë në punë dhe marrin rrogë, mos pritni asnjë ndryshim nga cili do të qoftë nga kandidatët. A mendoni që ka të drejtë kjo zotëria? Jo, ka të drejtë, po shqyrtoj tash. Tash, kur thoni ka të drejtë, po thoni që ndryshoni as ju dhe as një kandidat tjetër, kur gjithë sepse nuk i keni, po se keni përmenë kur kur, se keni, që kumë dëgju duke thonë, ne gjithë ata parazit që marrin rroga e s'punojnë, dhëni, që shi që ndryshë. Ka të drejtë për konkluzionin që për derisa nuk do t'i largojnë, nuk do t'i largojnë, pra nuk pritë ndryshim. Unë kur them, pra kur flas për administratën, flas për atë administratë e cila është në shërbim të qytetarëve dhe cila kërkon angazhim që të shërbejë qytetarëve. Nuk flas për militant partijak. Fatmir, nuk ka nevojë unë t'i largoj ata militant partijak, sepse ata nuk vinë në punë. Unë vetëm do t'ju andal atë kompenzim financiar të cilin e kanë marrë, duke i shërbit të u tarifit dhe bëdis. Kam nevojë të askënd të përjashtoj nga puna. Gjithë ata dhe për hir të opinionit, kam informat të konfirmuar që Komuna Tetovës bashkë me ndërmarrjet publike me vendim ka të punësuar 600 punëtorë. Pra, pjesa tjetër deri në 1000 janë ata të cilët marrin rrogë për shërbimet që akryjnë të u tarifit. Po më thoni 600 janë me vendim, 400 janë me kontrata mbivepër. Me vendim dhe të tjerët për të cilët të u tarifi në vjet paguan dikun 800-900.000 euro me të cilën mund të ndërtohet një shkollë në vit. Pra 4 vite, 4 shkolla mund të ndërtohen, pra paguan njerëz të cilët janë jashtë Maqedonisë, të cilët punojnë privat, të cilët asgjë e dinë derën e komunës së Tetovës. Nuk flas pra unë për largim të atyre të cilët nuk i është dhënë mundësi që të shërbejnë qytetarëve të Tetovës, të cilët janë të punësuar me vendim dhe të cilët nuk kanë të bëjnë pra me militantizmin dhe servilizmin ndaj BD-së të Utarit. Sa është borxhi total aktual i komunës suaj të Tetovës? Hatë më sakt mund të ditë u tarifi, informatat unë që i kam... Gjoni, thirë është e hapun, deri, në mesna do i presh të dy kandidatët, cili do për i tyri që dërë në arë në studio, do i presh me shumë dashamirësi për t'i pytur edhe ta. Si zotriu që u paracit që e njo, që fatkesisht i ka shërbier verbërisht të u tarifit dhe s'ka baras një të mirë për Tetovën. Për kush u lemi? Për Tetovën. Mesajin që e dërgoj, pra se i përket borgjit publik, në të dalë dhe në të demantoj të u tarifi, por ajo që dihet se atë borgj të cilën ajo e bëri dikund 14 milion euro, edhe për kunder asaj që qeveria qendrore gjismën ja fali, ajo përsëri me pavcine asaj dhe kesh menajimin asaj e arriti përsërit njëtin borgj. Sa do tjetë borgji reali komunës të Tetovës do tjetë njëndër prioritetet e mija, pra të identifikoj çdo cent të ati borgji dhe në muajnë e parë do të dalë me një raport të detajuar para tetovarve dhe do të publikoj se cili është borgji dhe mirasi të cilin e marë komunën e Tetovës nga të u tarifi dhe zotrit në fjallë. Pra, borgji të u i komunës Tetovës është përsëri aqë sa arriti të u tatari kulminacionit dikun të 14 milion euro. Për hirë të vërtetës dikun të 14 milion euro, për hirë të vërtetës të u tarifi vetëm për një muaj, Fatmir, arriti të bëjnë një borgj më shumë se 1 milion e gjysë euro. Vetëm për një muaj. Pra, me tash para zgjedhjeve, më thonë, me gjithë aktivitetet të cilat i ka nisur për të blerë votën e tetovarve, ka arritur të bëjnë një borgj gati 2 milion euro. Me cilat projekte? Po projekte cilat nuk i shohin tetovarët, pra projekte për... Shke puna asfaltit për vot, apo qka? Asfalt për vot, kanalizime për vot, hapje rrugësh për vot, hapje bulevardesh dhe gjithçka që nuk ka të bëj me projekte, me procedura.
Pra, nuk mundet në bazë të ligjit për zgjedhje të nis procedura për tenderim në periudhën parazgjedhore. Dhe shumica e projekteve nisin të realizohen në periudhën parazgjedhore. Ndoshta janë tenderu dhe realizimi ty në shlon fund zgjedhje, qysh e lën shumë kryetar të komunave. Pa dosht me anat e mua të që thënë. Ndoshta Nesër Bajram është, po nuk është. Po jo, ndoshta, po mirë keni nuk është, po në këtë rast nuk është. Me ndoshta nuk punohet në komunë, punohet me procedurë. Po e shoh këtë se nuk ka banor në Maqedoni që se ka pasur javëve 4 javë të fundit. Po, sa qërish, prej fillimit të shtatë. Po, përse nuk u bën para zgjedhjeve? Po, ju kuptaju në juve, po du më a thënë atë që po shohin dhe që po anatemojnë të gjithë në online. Nëse i kanë kaluar... Nisi asfalti me të madhe. Nëse i kanë kaluar procedurat para zgjedhjeve, përse duhet të presin në zgjedhje? Unë ju garantoj që nuk kanë kaluar ata procedurat. A i loj politike për shumë. Po, të tarifi dhe administrata asaj, në paniku që i ka kapur nga rezultati që do të apsojnë me 17 tetor, ata i kanë haruar procedurat, Fatmir, i kanë haruar ligjet, mendojnë nëse të afërmit e tyre i kanë apër institucione të sistemit të drejtësisë, do t'i mbrojnë. Askush dhe askën nuk do të mund të mbrohet nëse ka bë krim, nëse ka bë keshpërdorime, nëse ka bë shkelje të ligjit. Dhe këtë ju garantoj pra, çdo shkelje që do të identifikoj në komunën e Tetovës, që do të jetë në dëm të qytetarëve, në dëm të Tetovës dhe Tetovarëve, do të prezentohet para organeve kompetente dhe do të procedohet më të tjerë. E dini juve se si është akumuluar për këto 4 vjetë kjo bërgjë dhe se ju personalisht nëse zgjidh në kryetari i komunës Tetovës, qysh do e ulni këtë bërgjë? Se kjo, që... nëse i keni identifiku 18 milion dhe këto flisni për projekte milionëshe, se i shënova këto më fani, 1 milion për këtë, 1 milion për atë, shkollat 900.000, o e bëjmë pastaj këthime në investimin në 3.5 milion, kuptoni, janë shumë pare për të investu, ndërsa, si pas asoj që po më thoni juve, 14 milion është shumë shtirë me programu borgjin për ta la borgjin, e mandej për të realizu, sepse në fund, a dini pse, që pjo, treguj pse pjo pjo, se në fund, më zdash zote, që kush do pje kandidatet për kryetar, dhe në fund do thot, ne u desh t'i paguajmë këtë borgjet, para se të arrim të realizojmë planet tona që ja premtu votuzve. Në një studio prezentova buxhetin e komunës dhe analizën cilën e kam bërë për vitin 2020, dhe ku prezentova disa numra dëshprues të këti buxheti, më thanë, pa, më të u tarifi do arsjetot, ka qenë vit pandemik. U detyrova të bëj një analizë të tillë për vitin 2019. Okay. Dhe nuk është asfakt... Pa dhe 2019 është vit pandemia. Premtuese. Jo, nuk është viti 2019. 2019 fundi, kini drejt, në botë e jo tek neve. 2020 a nisi. Pra, Fatmir, të ardhurat tatimore të komunës Tetovës... 2019? 9%. Fatmir, vetëm 9% e buxhetit të komunës Tetovës mbushet nga të ardhurat të cilat duhet jenë të ardhurat... Sa në euro... Sa është ai 9%, pra, sa rezultant që është? Planifikimi dhe realizimi ka qenë dikund pra 3.5 dhe 3.7 milion euro. Që është... Më thonë, realizimi është 3.7 milion, me 9% vetëm. Po, me 9%, jo 9% realizim. Pra, 9% të... Këto 3 milion janë 9% e bugjetit, që është 35 milion. Pra, 9% mbushet buxheti komunës Tetovës nga të ardhurat burimore të saj. Po. Që i bie se 90%... Nga i kasimi taksave në pronë, taksave... E kuptoj, e kuptoj. Dhe gjitha të ardhurave të tjera, cilat janë pra tatimet në pronë, gjobat, taksat komunale dhe gjithçka që ka të bëjë me burime më thonë, të komunës burimore, për atë ardhurë burimore. Nga kjo i bie që pra donacionet dhe dotacionet nga pushteti qendror dhe gjithçka që vinë si financim sekundar, jo primar, pra është 90%. Pra, sa i përket realizimit të buxhetit, ne kemi gjithashtu të dhëna dëshpruese investimet kapitale, Fatmir, e disa janë 750.000. 750.000 euro, nuk janë miliona. Çka premtoj unë Tetovës dhe Tetovarëve? Premtoj që buxheti komunës Tetovës për 4 vitet arshme do të rritet në mënirë permanente me rritjen e të ardhurave burimore, me gjitha veprimet që do të bëhen në drejtim të konsolidimit të financave komunale, të financave të komunës Tetovës. Pra, unë garantoj që
dikund 20 milion euro do të sigurohen për 4 vite të ardhura shtes nga burimet vetanake të komunës Tetovës, sepse deri tash, Fatmir, tani, nuk ka pasur... Nuk po du më marë për fjalë, po po du më marë për numra. Nëse ju po më thoni, 2019, që pjo dëgjojmë gjithë, edhe shikus të dhune, komuna e Tetovës ka inkasu sa nga tatimi në bronë. Ai 9% shikur për kthehet në parë, sa, çfarë vëllimi parash? Ajo 3.7 milion euro. 3.7 milion euro, jo në qëto 9%. Nga 35 milion euro, 35.9 milion euro, sa u bugjeti për gjithë shumë i komunës të Tetovës. Jo, pra, jo, nga, nga, po, bugjeti për gjithë shumë... Që përdu me më kuptu drejt, sa inkasimi i tatimit në pronë, realizimi është 9%, është kështu? Jo. Sa ka realizu komuna, 2019, me inkasu për tatimit në pronë? Ai tatim është realizuar. 100%. Po, 100%. Ai tatim është i planifikuar 3.4 dhe është realizuar 3.7 milion euro. Pra nuk është problemi që tetovarët nuk paguajnë tatim. Është problemi i administratës komunale se si e grumbullon atë tatim, se sa është e kujdesshme në shpërndarjen atyre fletave për pagimin e tatimit dhe se si ata pra e trajtojnë më tutje këtë si burim të hyrash të komunës së Tetovës. Pra, edhe një herë po them që komuna e Tetovës nuk është e interesuar për menaxhimin e resurseve kryesore. Unë dhash edhe një shembull tjetër që është e ndërlidhur me kapacitetin e kabinetit të kësaj kryetarie për të mbledhur burimet kryesore të komunës. Rastin me ndërmarrjen e parkingjeve. Përderisa në gjitha qytetet moderne ndërmarrje parkingjeve paraqet burim kryesor të hyrave të komunës, në Tetovë ajo çdo 3-4 muaj gjeneron shpenzime shtesë për buxhetin e komunës Tetovës. Dhe ju po thoni kjo bëhet për çfarë arsye? Kjo bëhet për të sistemuar atë militant partijak, për keqpërdorime, për vjedhje dhe për gjithçka tjetër që nuk është interes publik. Tani, a kanë rroga të gjithë punëtorët e ndërmarrjeve publike në Tetovë? A marrën rroga, jeni informuar sini se kum pas shumë pyetje për këtë punë, andaj përmbledhen për gjithë kandidatët. Atë cilën unë kam siguruar si informat në komunikimin të cilën e kam pasur me të punësuar edhe në administratën e komunës, edhe në ndërmarrjet publike, fatkeqësisht një pjesë e konsiderueshme pra e të punësuarve në ndërmarrjen publike nuk ju han paguar kontributet në një periudhë më të gjatë kohore. Unë këtë nuk arrit ta kuptoj, do duhet ta konstatoj nga momenti kur të vinë në krye të Tetovës se si mundet që të paguhet rroga dhe mos paguhen kontributet, sepse atë që e di nga përvoja ime në sektorin privat që nuk mundet të realizohet pagesa e rrogës nëse nuk realizohen edhe pagesa e kontributeve, çka ka ndodhur dhe çka ka bërë këtu TU tarifi nuk e di, por informatat i kam nga të punësuarit në ndërmarrjen publike që një pjesë e konsiderueshme e tyre një periudhë të caktuar nuk janë paguar kontribute sociale, pensionale dhe ato borxhe tjera mande. Dhe janë borxhe shtesë për komunën. Unë ju garantoj gjithë të punësuarve pagesë të rregullt të rrogave, të kontributeve, veçanërisht të punësuarve në ndërmarrjen publike, të cilët i vlerësoj lart dhe për të cilët ju garantoj leje që do të kenë rroga të paguara në kohë, por në periudhë 4 vjeçare do t'ju rris rrogat pra deri në dyfishimin e rrogave. Ktu dikush do të më thotë se procedura, se unë edhe ashtu kam folë me njerëzit aty, procedura administrative, mund t'ju arriti shrogën, s'mund t'ju arriti shrogën, edhe derisa qyshim bulon me buxhet kur kemi punuar dhe gjithto. Ka gjetur mundësi që 400 vetë t'ju jap rrogë dhe të rinë në shtëpi, unë do të gjej mënyrë ligjore që atyre të punësuarve të cilët e bëjnë punën, të cilët ne i pastrojnë rrugët tona, ne i pastrojnë para shtëpive tona, mbeturinat, që për 4 vite t'ju a defishoj rrogën. Sa kanë rrogën tash që keni më defishuar? Minimalja është dikund 15.000, sa është e garantuar me ligj. Do të thon 500 euro pas këtë më bë rrogën. Për 4 vite do të kenë edhe një rrogë, të cilën ne kemi vlerësuar rrogë shërbimit, rrogë nderit për atë nder që na bëjnë duke i pastruar rrugët tona. Dhe këto janë të paktën 1000 veta, sa thatë ju më herët? Jo, flasim për dikund të më pak se 300 vetë, 200 në fakt, 250 vetë të cilët janë punësuar në ndërmarrjen publike komunale. Mishëm. Një bashkë vendasi juaj, ju pyet kështu, i thotë, mirënoma, a mund na tregon zotri Kasami se si do rregulloj problemin me ujin, ju lutem shumë dhe ju përshëndes. Përsëri pra bëhet fjalë për një plan të cilin unë e kam përgatitur, dhe që ka të bëj me ndrimin komplet të rjetit të ujësjellësit, të rjetit të distribuimit të ujit në Tetovë, pra rjetit primar, sekundar dhe të ujë matësve.
një projekt i cili është ndër projektet më kapitale për Tetovën dhe i cili do duhet të siguroj mjetet dikon të 14 milion euro, më sakt 13 milion e 875.000 euro. Ku i gjeni parë të? Pa ti ku i ka gjetur të u tarifi deri tash për t'i vjedhur, do t'i gjej për të realizuar projekte. Ana te moni, kështu se shumë seriosisht për ves. Une thash, me konsolidimin e finanse... Se pojnë të vjen mandej që neve po flasin për premtime megalomane, po s'kimi pare që shqibojnë ato. Me konsolidimin e financave të komunës. Une thash më herët, do të siguroj për 4 vite 20 milion euro shtes. Me bashkëpunim, nëse kësaj administrate, pushteti qendror i pagoj 7.5 milion euro borç. Bilal Kasami nuk dhe t'i gërkoj pushteti qendror të pagoj 7.5 milion euro borç. Do t'i gërkoj 10 milion euro që t'i investoj në njëri nga këto projektet të jetë bashk financues. Bilal Kasami do t'i siguroj projekte ndërkombëtare. Fatmire, e dini se qendra për zhvillim ekonomik lokal, që duhet jetë generatori për pilimit të projekteve, okay, me të cilat do të aplikohen në buxhetin qendror dhe do të aplikohet në institucionet pra të pushtetit qendror dhe ndërkombëtare për të siguruar mjete. Njerëzit aty të u tarifi dërgon me dënim. Është një zyrë që është larg objektit komunës dhe aty njerëzit nuk dërgon për të përpiluar projekte. Dërgon me dënim. Vlerim se i dy i komunës Zhelinës ka thithur fonde nga projekte ndërkombëtare më shumë se të u tarifi. E dini se rrugë në territorin e komunës Tetovës janë realizuar me projekte të blerim se idejut, e dini se ato janë finansuar pra përmes buxhetit të komunës së Zhelinës, të cilat janë finansuar. Qiut na shpjegom edhe një, po thoni që blerim se idejo prej Zhelinës ka realizuar projekte në komunën e Tetovës. Po qysh kur s'është komuna e tina, s'është territori tina? Për cilën, në të për cilën gazetarët, prej pjesës së falishtit, në hyrje të fshatit Strimnic, është teritori komunës Tetovës, projekti është realizuar përmes komunës Zhelinës. Po tash, mos më kapë fjalën. Jo, po tani ka bërë rrugë komunë Tetovës. Unë të regoj që rrugë për edhe një metrë të jetë. Unë të regoj që ka bërë rrugë. Pra ndaj për për sa metra, se edhe me qenë një metrë, ju keni të drejtë. Publikisht e ka dhënë një ashtu. Unë të regoj që rrugë që është në teritorin e komunës së Tetovës, është realizuar me projekt të blerim se idiu. Pra, kur flasim për financa, Fatmir, komunet Tetovës është komuna qendrore e rajonit të Pologut. Komunet Tetovës ka kapacitet financiar, ka kapacitet njerëzor, ka kapacitet natyror të cilën e ka falë Zoti, i duhet një menager i mirë, një menager që nuk do të mendoj, e dini shka flitën dhe Tetovë, ku do të blejsh banes në Tetovë, do të kesh komshi kryetaren aktuale. Bilal Kasami edhe më tutje jeton dhe do tjetoj në shtëpin familjare të ndërtuar nga prindi ti dhe nuk e ka për motiv jetësor të kesh përdor financat e komunët dhe të ndërtoj palatë. Një pytje për administratën që përmendet kaq shpesh. Zotri Njohiu ju pytë, thot, a do të bën Zotri Kasami veting të branshën, interesant, shumë interesant të pytja, të punësuarve për pasurin e tyre, dhe a do të bën në gjdo 6 muaj inspektim dhe vlerësim të punësuarve, dhe duke bo akentim të branshën në komunë për punën, që do bëjnë në të armën pasi që synon me marka komunën, faleminderit shumë. Sigurisht që ajo që vlenë për mua si deputet, ajo që vlenë për gjdo politikan, duhet vlejë edhe për administratën e komunës, atë të cilën unë mund t'ju garantoj që nga momenti ardhjes në krye të komunës të punësuarit në pozicione kyçe atë që e gërkon pra ligje në pushtetin qendror edhe në komunën e Tetovës pra të deklarimi pasurisë të bëhet që pastaj të mund të përcjellim. Pyetja ke shumë me vend, se tha a do t'i bëni veten të brendshëm kuptimin që thot juve do t'im komunë dhe bëm screeningu në komunës në regullosht. Admir, ka institucionet cilët duhet me rënmata. Unë do t'i detiroj të punësuarit ata cilët janë në pozicione për të kesh përdor pozitën e tyre, që të deklarojnë pasurin, që pastaj gjdo kesh përdorim të mund të institucionet të apërcjelin. Pra nuk mund t'jem prokurori, nuk mund t'jem policit. Po pësh, po pësh që të dim. Unë po ju garantoj qytetarve të Tetovës që do t'ketë transparencë të plot në pronën dhe deklarimin e saj nga gjitha ta që do t'jenë në kryet të barqës së përgjegjësive publike në komunën e Tetovës. Nëse mund t'a bëjë unë, pse mos e bëjnë të tjerët, është shumë e thjeshtë. Pronën time e kanë përpunuar dhe përpunojnë gjitha mediat, sepse është informat me karakter publik. Publik, absolutisht. I keni deklaru si të tilë dhe pas taj ka qasë që opinioni publik ta. Jemi në 3 minutat e fundit, më bërë me di regjia. Shumë shpejt. E po, shkoj koha shpejt, para me ndoni, shkoj koha u bën një orë, 2 minuta, një orë e 5 minuta i kisha me si cilin pri kandidatve dhe me shprejt do përgjigjën e do vinë. Më i shtatë neve, ju dopim kafe poshtë,
nëse do vinë ndërkohë, do vinë, do. Ne jam këtu i pres. Absolutisht, edhe kështu e bëjmë. Edhe unë jam pa marrë, edhe kështu e bëjmë. Një çështje për cilën po flitet e përflitet shumë në Tetovë. Ka marrëveshje mes partive, s'ka marrëveshje mes partive. Po unë s'po shkoj deri në atë mos, pyes, kanë dëshini ju në rreth të dytë? Ma herët, para mendoni, ma herët ma thatë se mbajta në menjë, me 18-ën do esheni, kur të nisi punë me 18-ën, që kure për këthe njeri bjen që po planifikoni në round të partë të menjë zhjede. Fatmir, Tetovarëve në 2017 ju votë fitoria, dhe gjithë e din. E mbajmen frazën e ju, e mbajmen. Kjo është një bindje e gjithë qytetarëve të Tetovës, më beso që nuk kam takuar, nuk kam kontaktuar një afarist, që janë them ajo ajke e biznesit në Tetovë, të cilat leqe nuk më kanë deklaruar për krahje, por që nuk kanë deklaruar se në gjithë komunikimin e tyre me të afërmit, me punëtorët, me gjithë ata të cilat i kanë ambje rreth, me të cilat komunikojnë, punojnë që në Tetovë të kenë ndryshim dhe në Tetovë të vi Bilal Kasami. Unë besoj fuqishëm në deklarimin e tyre dhe jam i bindur që nëse Teu Tarifi nuk do të tentoj me mekanizmat të cilat i ka dhe të cilat 2017-ën deformoj vullnetin e qytetarëve, nuk do të tentoj edhe njëherë që në raundin e parë Tetova do të ketë një kryetar të ri. E tani, në rast të se nuk shkojnë kështu si që keni planifiku, e sheni kënd në rreth të dytë, juve me kënd. Nuk dyshoj që do thoni juve pa tjetër, pra ndaj për thomi juve dhe kush. Më falni. A, pështira. Së më dini kënd me thonë. Do të kësha dashur me të utën të jemë, po me gjazë do të jemë me vullnetin. Ajde hajrë, pse sheni ashtu? Po e shatë ambient të këtjetarët e Tetovës, që Fatmir, në anketën e Brima Gallupit të realizuar para zgjedhjeve, në fakt, para shpallës së zgjedhjeve... Fatmir, si shikues të tonë, kur si lodhim anketën? Për 6 komunat, një ndër të cilat ish komune Tetovës, përgjigja e qytetarve ish për Tetovën, që 80% dua një kandidat të ri. Me këtë anketën prita që edhe BDI të mendoj mirë dhe të ketë një kandidat të ri, sepse nuk potencohe ati dojt të IBES-ës, i Aleancës, apo i PDSH-ës. Pra, 82% e Tetovarve janë të deklaruar se duan një kryetar të ri. Dhe kjo më qënë... Jo kandidat, po kryetar. Një kryetar të ri, një kandidat të ri për Tetovën. Nëse një kandidat të ri, atë ri juve jeni prap të kandidu. Unë flasë për një kandidat të ri, pra një kryetar të ri që redimisht duhet të zgjedhjet. Pra, kjo edhe më konfirmohet nga komunikimi që e kam në gjithë këtë periud. Fatmir, aktivistë të BDI-s më deklarohen se po jemi BDI, do të vazhdojmë që jemi BDI, nuk e votojmë të u tarifin. Ta shunë, pra ndaj them, do të kësha da shkoj raundën e ditë, sepse më ledo ta kisha me të utën, po me gjasë mund të shkoj me vullnetë. E në raundën e dytë, cilat matematika mund të lujnë rol matë matë? Tani, keni parasysh që një koalicion qeveritarë bashkë me BDI-n? Unë ashtu edhe si raundën e parë do të kërkoj votën e qytetarëve, e din opinioni që s'kemi kërkuar përkrahjen e asë njerit subjekt politik, bire kemi insistuar edhe të partneri koalicionit LSDM që mos më përzirë në këto zgjedhje, deri ta shështu ka ndodhë, dhe ne do të kërkojmë që edhe raundin e dytë qytetarët të vendosin pa preferenca dhe presione politike të cilës do parti politike pozit apo opozit. Dhe para si të mbyllim, a më thonë një lutë në shumë, juve nëse, për ju supozojmë që me zotrim vullnet do t'jenë në raundin e dytë, kërë me ndonjë se do vëtoj BDI-ja. Se dhe kjo faktor interesant, se në basë të dhonave të fundit, dhe tani me leje se po edhe po aletëzaj, për këshillët komunale ishin 10.769 vota, 2017. Për këshillët komunale që i mori BDI-ja. Besa, kur ishit bashk, ishte 8.512, është kështu dhonët, për dëshoja 7.279, Alianca për Shqiptarët 3.619, VMRO DPM 8.040, LSDM 7.052. Jo logaritmi sa të të varë dalin zgjede, që të di matematikën e juj. Unë besoj që pa intervenim partijak, pjesa e konstituushme. Kjo që thoni është e dëshirushme.
e votuesve të BD-s, ashtu si raundin e parë, pa edhe raundin e ditë, do të votojnë Bilal Kasamin, sepse këtë po ma deklarojnë. Pra nuk ka të bëj kjo me atë këtë ma deklarojnë çdo ditë në komunikimin që e kam përsëri them. Ata bëjnë një distinksion të qartë mes partijës dhe kandidimit dhe kandidatit për tetove. Pra okay. nuk janë këto zgjedhje parlamentare, nuk janë këto zgjedhje partijake, nuk janë këto zgjedhje për legjitimimin e partijës politike. Unë këtë ju a them edhe në komunikim me qytetarët që Bilal Kasami do të jetë kryetari i arshëm i tetovës dhe me këtë nuk forcohet opsioni politik të cilën e përkrah Bilal Kasami dhe nuk do psohen opsione tjera politike. Do të forcohet vetëm tetova dhe do të forcohet edhe pra potenciali dhe mundësit e qytetarëve të tetovës për të pasur një jetë më të mirë. Ma herët ishte Juve dhe Alianca për Shqiptarët, tash nëse në raundin e dytë jeni Juve dhe po duni përgjigjet prejmë për këtë punë, dhe zonja Arifi në raundin e dytë, shkurt e shqip, si do të luaj partneri juaj i qeverisë LSDM-ja? Si, se është pikë pyetje shumë e madhe, tregova me vota, ashtu, vota Maqedonian 15.000 në tetovë. Ashtu si luan në raundin e parë. Nuk mendoj se do të duhet të luaj ndryshe në raundin e dytë, sepse... A ma keni garantë për këtë, s'keni garantë, s'on prandaj për për juve, apo bëjmë për... apo, jo, seriosisht, apo flasim për fair play zgjedhje, apo po flasim për... Po, nuk bëhet fjala ka garancë apo nuk ka garancë, ne flasim për realitet. Pra, partneri koalicionit LSDM nuk ka pjesë e garës mes BD-s dhe Lëvizjes Besa. Okay. Edhe nuk do të jetë edhe në raundin e dytë. Sepse për ndryshe? Jo, s'ka për ndryshe. Domethënë është kemi sqaruar që në fillim. Pra, e kemi sqaruar, okay. Bëhet fjalë për kandidat më të mirë dhe për vullnetin e qytetarëve të cilin ne duat t'ju mundësojmë që të votojnë atë të cilin ata mendojnë se duhet t'i prezantoj në pushtetin lokal. Flasim për dy çështje të ndryshme, koalicion pushtetin gjendror dhe opozit të cilin e kemi pasur me BD në tetov dhe nesër sigur BD do të jetë në opozit pas 17 tetori. E kuptoj shumë dhe ju falënderoj shumë zotri Kasami, ishim bashk për të kuptu ofertën tuaj për tetovën, të cilin e smoj shumë kohën tuaj që erdhët na e that, edhe në këtë format, madje ishte shumë më interesant sa që komendu. Më falënderoj shumë, ju uroj një gardë të mbarë, me shpresë që do të fiton tetova në rand të parë, dhe që gjithçka të shkojë mbarë dhe qetë, në ditën e zgjedhjeve, me 18, në me 17 të dëgjohemi, ose për të auruar për raundin e parë, ose për raundin e dytë, rrethin e dytë, si do që të vendosin tetovarët tuaj dhe tanë. Falënderoj edhe një herë, për zemërsisht falemderit për mundësinë. Respekt. Do të kisha dashur që qytetarët e tetovës të kenë mundësi paralel të përcjellin disa oferta zgjedhore, sepse vetëm ashtu më së miri mund të vendosin se cila është më e mirë, kështu kur të gjithë flasim në frekuenca të ndryshme, krijojmë një huti shtesë, sidoqoftë edhe një herë unë u bëj thirrje gjithë tetovarëve të dalin të votojnë, për opsionin më të mirë të cilin ata e besojnë, të vendojnë dorën në zemër, të mendojnë me kokën e tyre, të mendojnë për të ardhmen e fëmijëve të tyre dhe për të votojnë për opsionin më të mirë. Unë garantoj që opsioni më i mirë, pa dallime partijake, përkatësive etnike, përkatësive të tjera, pra gjithë me votën që do të japin Bilal Kasami dhe Lëvizjes Besa, numri 16, ata do të votojnë për një komunë të depolitizuar, të departizuar, ku bashkërisht do t'i bëjmë vendimet dhe bashkërisht do të ndërtojmë të ardhmen. Të ndruar shikues, ishte oferta e zotëriot Bilal Kasamin nga Lëvizja Besa për tetovën tuaj dhe tonën. Neve mbyllim këtë pjesë me zotin Kasami në pritje nëse do të vinë, do t'ju njoftojmë dhe do të kyçemi direkt qoftë zonja Arifi apo qoftë edhe zotri Mërseli. Edhe njerë ju falëndirë për vëmendje, kjo ishte tetova me zemër, emisionet që i patëm për tetovën tonë, me shpresën që keni kuptuar shumë nga këto dy oferta që ju paraqitën sonte nga kjo studio. Neve ju urojmë fat në tetovë dhe me shpresë gjithçka do të shkojmë barë. Falënderit për vëmendje. Zotri Kasami, respekt. Falënderit shumë.